Me 1 prill mbushën 15 vjet nga antarësimi i Shqipërisë në NATO, për vjetor që demokratët e kremtuan më herët për të theksuar rolin në këtë proces. This is a miracle of freedoms. Thank you very much for this great trust and honor. Ish-kryeministri Sali Berisha tashmë në arrest shtëpie ju bashkua aktivitetit përmes një videokonference dhe e cilësoi ndërgjarjet më të rëndësishme të historisë. Kjo ishte mrekullia më e madhe e lirisë për Shqiprinë dhe shqiptarët. Nuk nguroi të sulmonte edhe qeverinë e socialisteve kur tha se në rrafshin politik Shqipëria nuk e meriton sot të jetë anëtare e NATO-s. Sot mendoj se në rrafshin politik Shqipëria nuk plotëson më kriteret politike për të qenë anëtar i kësaj aleance. Ish kryeministri Berisha në fjalën e tij 25 minutëshe nuk përmendi në asnjë rrjesht ish bashkëpunëtorin dhe ish ministrin e tij të jashtëm në kohën e antarësimit të Shqipërisë në NATO Ulzim Bashën. Ky i fundit e përkujtoi këtë ngjarje disa ditë më parë me bashkëpunëtorët e dikurshëm, sot armiq politik të ish kryeministrit.